diskutohet këtu për buxhetin e vitit 2022. Çfarë ishte ky buxhet sipas të dhënave strikt zyrtare Komisionit Kontrollit të Lartë të Shtetit? Ky ishte buxheti i vjedhjes së 122 miliard lekve nga këta që qëndrojnë, që nxinë prapa shpinësime dhe varësit e tyre. Nuk është kjo një shifër që del nga opozita, kjo është një shifër që del nga institucioni zyrtar kushtetues i këtij vendi. Keni vjedhur 122 miliard lek. Keni vjedhur 30% më shumë se të gjitha rrogat që miren në Republikën e Shqipërisë. Keni vjedhur më shumë se të gjitha pensionet, dhe kjo në 9 muaj, më falni të korrigjoj, nuk është për gjithë vitin, është vetëm 9 muajt e parë të vitit 2022. Keni vjedhur më shumë se të gjitha pensionet në Shqipëri të marrë së bashku. Keni vjedhur sepse nga 20 tendera sekret që janë zhvilluar në 8 vite, nga viti 2005 në vitin 2013, keni zhvilluar 280 tendera sekrete për të vjedhur. Keni vjedhur sepse 30% të tendrave i keni dhënë ati që keni dasht pagar. Keni vjedhur sepse 61% të tendrave si pas Komisionit Kontrollit Lartë të Shtetit ja u keni dhënë atyre që kanë pru ofertën më të lartë me çmim maksimal. Sepse i ndaj, ku janë të hajdutët që ikin nga mrapa, më izojnë, më thuj pak, pse s'kan kurajo të rinë, po kanë fringa, pse s'kan kurajo të rinë, po kanë fringa vjedhjet e tyre, do t'ja u plasë të gjitha këtu në parlament, dhe dil ti këtu ma mirë mbroja tërë. Kush i vjedhë këto? Kush ndërton rrugën me 24 milion euro kilometrin? Cile bën këte? Kush shet energjin me 20 euro dhe rishet me 150 euro. Kush e bën këte? Po ju më këto i bëjnë. Po më të bardhë e në karriget pa to se sa me to.